Kryeministri Berisha pret shiritin e radhës të inaugurimit të një shkolle në vend. Gjatë inaugurimit të shkollës së fshatit Myll Bathore në komunën e Farkës, ai premtoi më shumë investime në sistemin arsimor, që do të mundësojë një infrastruktur moderne në shkollat e vendit. Dhe jemi të vendosur që në 2-3 vitet e para të mandatit të ardhshëm ne të finalizojmë projektin e infrastrukturës më moderne për arsimin shqiptar. Për ne, shkollimi juaj, shkollimi fëmijëve të Shqipërisë, të rive dhe trejave të këti vendi, është leva e Arkimedit për të vendosur Shqipërinë në grupin e vendeve të zhvilluara dhe më të zhvilluara. I menjëhershëm ka qenë reagimi nën kryetarit të grupit parlamentar socialist Erjon Braçe në rrjetin social Facebook. Sipas deputetit të opozitës, kryeministri Berisha po inauguron shkolla, për të cilat janë dhënë disa herë fonde për rikonstruksion, ndërsa shton se sot është bërë pamundur për familjet shqiptare që të çojnë fëmijët e tyre në shkolla. Braçe shkruan: Sali Berisha ka ca ditë që po inauguron shkolla. Janë shkolla që i ka inauguruar një herë si rikonstruksion. Ka kaluar ca kohë e për to ka ndalë përsëri fonde për rikonstruksion themelor. Tani ai po i riinauguron. Por për te kësaj dua të ngrej një çështje. A e di Sali Berisha sa kushton shkolla? Sa e shtrejtë është? Sali Berisha nuk e di, po ju a them unë. Vetëm paketa e librave varion nga 78 deri në 124.000 lek. Kuptoni, 124.000 lek. Tani shtojni kësaj koston e fletoreve, fletoreve të punës, lapsave, lapsave me ngjyra, plastelinës, vizoreve e të tjerë. E dini si është kjo punë? Inaugurohet një shkollë, por shkolla po bëhet e arritshme vetëm për ata që kanë para. Inaugurohet një rrugë, por rruga po bëhet e përdorshme vetëm për ata që kanë para për 1 litër naftë, me çmim 2000 lek. Ndërtimi i shkollës 9 vjeçare në komunën e Farkës kap një vlerë investimi prej 70 milion lekësh të reja, fondi financuar nga qeveria shqiptare.